Optimizmi në kohë të vështira. Optimizmi në kohë të varfërisë dhe ngushtimit të jetës. Edhe varfëria është pjesë e caktimit të Allahut të lartësuar. Allahu përmes saj e sprovon këtë dojë prej robëve të tij. I lartësuar i u sprovon imanin dhe durimin e tyre. Allahu thotë: Dhe ne ju sprovojmë në këtë botë me të keqen dhe me të mirën. Dhe të gjithë ju, të ne do të ktheheni. Ibn Abasi, Allahu qoftë i kënaqur me të, tha: Do të sprovoheni me ngushtim të jetës, edhe me rati. Do të sprovoheni me sëmundje, por edhe me shëndet. Do të sprovoheni me varfëri, por edhe me pasuri. Shumë prej njerëzve dështojnë përballë varfërisë. Ata e mallkojnë gjendjen e tyre të keqe. Prej gojve të tyre dalin fjalë të pashpresa dhe pesimizëm i vazhdueshëm. Allahu thotë: Kur e begatojmë njeriun me të mira, ai prapsohet nga besimi dhe largohet nga rruga e drejtë. Kur e godet e keqja, ai e humb shpresën. Ndonjëherë ndodh që njeriu ta keqësoj edukatën e tij me Allahun kur sprovohet me varfëri. Allahu i lartësuar thotë: Kur Zoti e sprovon njeriun duke i dhënë nder dhe begati, ai thotë: Zoti im më ka nderuar. Por kur e sprovon duke ja paksuar riskun, ai thotë: Zoti im më ka nënçmuar. Kjo edukat, asesi nuk guxon të jetë pjesë edukatës së një besimtari të edukuar nga Kurani, që i është dorëzuar Allahut dhe që është i kënaqur me caktimin e Allahut për ta. Kurani është përplot shpresë për varfanjakët. Kështu Kurani mbjell fidan të shpresës në zemrat e varfanjakëve. Ua që të son zemrat, e gjitha kjo që bën Kurani mundet të sqarohet përmes këtyre pikave. 1. Kurani shërben si përkujtues si njeriut se cila fatkesi që e godet, madje dhe varfëria, është e shkruar dhe e caktuar. Kurani gjithashtu të mëson se tërbimi, nevrikosja, mllëfi, nuk mundet ta kthejnë diçka të humbur e as ta kompensojnë diçka të shkuar. Allahu i madhëruar thotë: Nuk ndodh asnjë sprovë në tokë e as në veten tuaj që të mos jetë regjistruar në libër para se të ndodhë. Kjo për Allahun është e lehtë. Kështu, të mos dëshpëroheni tepër për atë që ju ka kaluar, e as të mos gëzoheni tepër e të mburreni me atë që ai ju ka dhënë. Allahu me të vërtet nuk e do asnjë arrogant që u lavdërohet të tjerëve. E kur besimtari arrin të kuptoj këtë gjë, do të duhej ta qartëson të zemrën e ti dhe të jeti kënaqur me atë që ka caktuar Allahu për të. Për ndryshe, nervozizmi, mllëfi, tërbimi, nuk mundet të ndryshojnë gjë për realitetit që ka caktuar Allahu. Madje kjo gjendje dëshpëruar nuk sjell asgjë tjetër veç përtacisë për punë dhe ngathësisë në kërkim për ta siguruar kafshatën e bukës. 2. Kurani përkujton se Allahu është ai që ja ka garantuar kafshatën e bukës secilit prej robërve të tij dhe se ai nuk e lën në balë të robin e tij. Nuk është e mundur që Allahu ta krijojë një krijesë e pastaj të heqë dorë prej saj. Kështu kur bindet robi se furnizimi i tij është i garantuar, është i bindur se depot e Allahut janë plot. Është i bindur se ai ka një Zot bujar dhe dorëlir. Është i bindur se ai i jep ushqim e pije, madje edhe mbron nga çdo keqbërës. Është i bindur se e gjithë kjo i takon secilës krijesë që Allahu e ka krijuar. Po si është puna me ata që Allahu i do dhe janë të zgjedhurit e tij? Po të arrit të kuptoj të gjithë këtë, ndjen lehtësi në gjoksin e ti. A i largohet se cila breng dhe se cili dert. Nuk ka asnjë gjales në tokë që të mos ushqehet nga Allahu. A i e di vend banimin dhe vend prehje në tyre. Gjithë shka gjëndet në një libër të qartë. Leuhi Mahfudh. Allahu i ka hapur dyert të robërve të tij për të kërkuar riskën në rrugë të ndryshme. E Allahu është furnizuesi gjithfuqishëm. Prandaj vetëm tek Allahu kërkojeni riskun. Vetëm atë adhurojeni dhe vetëm atë falenderoni. Tek ai do të ktheheni të gjithë. Besimtari duhet të ketë mirëbesim tek Zoti i tij. Allahu nuk ia do atij vetëse atë
që është më mirë për ta. Pra vetë Allahu është ai që ua premtoi robërve të tij këto. E premtimet e tij nuk ka se si të mos realizohen. Ndërkohë ai që ndjell frikën nga varfëria dhe shtyn njeriu drejt pesimizmit është vetë djalli. Vetëm djalli fton në pesimizëm dhe humbje të shpresës për të ardhmen e njerëzit. Shejtani ju frikson me varfëri dhe ju urdhëron për të këqija, ndërsa Allahu ju garanton falje e begati. Allahu është bujar i madh e i gjithditur. I dërguari Allahut alejselam i pat urdhëruar besimtarët të mos i lejojnë idhujtarët të afrohen xhamive, sepse ata konsiderohen të ndyrë për nga besimi. Kjo ndalese profetit alejselam gjalli frikë nga varfëria tek disa sahab, shok të profetit alejselam, sepse në këtë kohë Meka mbahej prej tregtarëve. Idhujtarët të vinin në Mekë duke sjell ushqim dhe gjësend. E kur ju ndalua atyre hyrja në Mekë, afër Qabes, disa musliman u friksuan se mos u vështirësoi jeta. Këtë frikë e shprehën edhe të dërguarit Allahut alejselam, dhe me çras Allahu e zbriti këtë pjesë të shpalljes. O ju që keni besuar, idhujtarët janë vërtet të papastër, prandaj mos i lini t'i afrohen xhamisë së shenjtë pas këtij viti. Dhe mos kini frikë nga varfëria, sepse Allahu, nëse dëshiron, ju bën të pasur me mirësinë e tij. Allahu është vërtet i gjithditur dhe i urtë. Ikrimet tregon. Allahu i begatoi ata me shi. Atyre u zbriti shi i bereqetshëm, kështu i shtuan të mirat. Mukatili tha, banorët e Xhidës, Sanas, e pranuan islamin. Këta filluan të sillnin Mekasve gjësende të nevojshme. Kështu Allahu u akompensoi atë për të cilën friksoheshin më së shumti. Atëherë kur kërkohet të jepet zekat dhe sadaka për hir të Allahut, shpesh ndodh që djalli ta friksojë njeriu. Kështu e pengon nga dhënia e lëmoshës, duke friksuar me skamje varfëri. Ndërsa Kurani vjen si përkujtues se gjithçka që shpenzon njeriu për hir të Allahut i kompensohet. Kurani premton se kompensimi ose të ndodh në këtë botë, ose në botën tjetër, ose në të dyja botët. Allahu i lartësuar thotë: Thuaj, me të vërtetë Zoti im është ai që ja shton riskun kujt doj nga robët e vet, dhe ai ja pakson kujt doj. Dhe çdo gjë që i jepni për hir të tij, ai do ta kompensoj. Ai është më i miri furnizues. Profeti alayhi salam tha: Allahu i madhëruar ka thënë: O biri i Ademit, jep, do të jepet. Ndërsa shpërblime shumë më të mëdha e presin njeriu nëse është besnik ndaj Zotit të tij. Allahu e paguan shtrenjtë se cilën lëmosh që jep njeriu. Prej dhuratave të tij më të çmuara, kur një njeri jep në rrugë të Allahut, është largimi i kopratësisë së tij dhe i cili e kërcënon njeriu me varfëri. Allahu i lartësuar thot: Ata që e shpërndajnë pasurinë e vet natën dhe ditën, fshehurazi dhe haptazi, e kanë shpërblimin tek Zoti i tyre. Për ta nuk ka as frikë, as dëshpërim. Ata që e lexojnë dhe e pasojnë librin e Allahut, e falin rregullisht namazin dhe nga mirësitë që ne u kemi dhënë, japin fshehtazi dhe haptazi, shpresojnë vërtet në një tregti që kurrë nuk do t'u dalë me humbje. Sepse ai, Allahu, do t'u jap të plotë shpërblimin e tyre dhe do t'u shtoj edhe më shumë nga mirësia e tij. Me të vërtet, ai është falës i madh dhe shumë mirënjohës. Ai që shpenzon pasurinë e tij për hatër të Allahut, duke dashur ta fitojë kënaqësinë e tij, si dhe shpenzon për një vend të mirë të përgatitur për të në botën e amshueshme, vetë se ka nënshkruar një kontrat me Allahun e cila garanton fitim. Për këtë, për të tillin, s'ka vend për frikë nga humbja apo dështimi. Pasuria e atyre që e shpenzojnë atë në rrugë të Allahut, përngjan me një farë prej se cilës mbin 7 kalinj, ku në se cilin kali ka 100 kokra. Allahu ja shumëfishon ati që a i dëshiron. Allahu është bujari madh e i gjithditur.